Papa Clementi 11 u rikthye në atë dhe pas 320 vitesh. Shtatori akti personaliteti të kombit shqiptar u vendos në kishën ku mbajt kuvendi arbrit në fshatin Mërçi të Lezhës. Realizimi kësaj shtatore ishte pjesë e projektit të rehabilitimit të këtij objekti kulti, të financuar përmes donacioneve private nga brenda dhe jashtë vendit, me iniciativën e studiuesit Domenico Gjini dhe mbështetjen e specialistëve të fushës, teksa foli për rëndësinë Papa Clementit mori gjinë shqiptare nga Korbini, studiuesit Domenico Gjini thotë se u plotësua amaneti i tij që të rikthehet në tokën mëm. Po në fakt nxitja e gjithë kësaj pune e rësaruse dhe punimi shtesë që mba nga viti i kaluar deri më sot ishte Papa Albani, Papa Clementi 11, i cili faktikisht ka luajtur një rol të rëndësishëm në historinë shqiptare në përgjithësi, por sidomos me rastin e mbajtjes së kuvendit Arbrit. Faktikisht ai e ka merituar një gjallë më të madhe, të ketë një monument edhe në Tiranë, në Shkodër, të ketë edhe në Dardani, pra në Kosovën e sotshme, por erdhi momenti që gjenerata jonë të ketë fatin që t'ja plëtson një andër Papa Clementit, Papa Albanit, që të kthehet në tokën am pas 320 viteve. Vendi ku mbajt kuvendi Arbrit në fshatin Mërçi është transformuar plotësisht duke ruajtur originalitetin dhe rikthyer objektet që mungonin, thot inxhinieri Sokol Gazulli. Kemi bën planimetrit, kemi bën pamje tridimensionale të objektit, se si do dukej para punimeve, pastaj kemi bën detajet se këtu është hequr qatia dhe vendosur qatire komplet, është bën edhe një pjesë mjaftë rëndësishme tek hyrja, një qatie vogël, dhe pastaj është shtu edhe një objekt mrapa që quhet apsid. Ajo është bën për ta plotësuar dhe kompletuar paraqitjen e objektit. Me restaurimin e kishës ku mbajt kuvendi Arbrit, pritet të rritet interesi i vizitorëve për këtë objekt kulti, që ka vlera të jashtëzakonshme historike. Ndërkohë, pjesë e projektit është edhe restaurimi i qelës së kuvendit të Arbrit, që pritet të nisë së shpejti.